për ky proces? Unë shoh se nga aspekti organizativ ligjor që kushtet cilat duhet të përmbush Komisioni Qendror Zgjedhor, dhe më thënë pushteti i Kosovës, është çdo gjë në rregull dhe ekzistojnë kushtet për të mbajtë këto zgjedhje. Mirë po, pala sërbe, konkretisht Beogradi nuk është interesum që të mahën këto zgjedhje, sepse Beogradi, Vučići, dënë në mënyrën e vetë manipuloj me ato 4 komuna në veri dhe i dënë atje për udhëhecës për kryetarët komunave vetëm ata që i preferon Beogradit, do me thonë gjithsesi për mrena listës sërbe. Dhe lista sërbe si instrument i drejt për zdrejt i Beogradit në përzirje të qeshtjes Kosovës e posaçërisht në veri, do të bojnë qmos që këto zgjedhje mos jenë të rregullta dhe mos prodhojnë ato që dëshirohet, do të thonë zgjedhjen aty në katër kryetarëve, por pala kosovare mirë është që të bu nga ana e vetë krejt që ka duhet. Njëherë jenë shtyja ato zgjedhje, mo nuk ka kuptim të shtyhen, edhe çfarë rezultati do tjetë, varet jo prej palës kosovare, por varet prej Beogradit, edhe kjarë do të ashojnë, ndërkomtarë, ata çdo kush, kush po krijon tensione dhe destabilizim pjesën veriore të Kosovës. Pra, zoti Vllasi, ju vë tha që shteti Serbisë do të bëj çmos për të penguar këtë proces zgjedhor. Çka nuk kuptoni që do të bëj çmos? A keni fjalën për ndonjë përshkallëzim të situatës, incidente? Po. E kam fjalën për një kontekst pak më gjerë që është çështja e zgjedhjeve me 23 prill për kryetarët këty në 4 komunave. Konteksti më i gjerë është se Vučićit nuk pingutët në dialog me Kosovën për normalizimin e marrëdhënieve në mes dy shteteve. Ai të kemi parasysh, kundër vullnetit vet i ka pranuar marrëveshjen e Brukselit 27 frorit dhe këtë tohrit të 18 marsit, sepse a i do një parafrim me Brukselin, me Evropën dhe me shtetet e bashkuara të Amerikës, e ka pranua një marveshtje tilë dhe nëhër agendën për zbatimin e asaj marveshtje, por a i e ka zërë të shkput lidhjet me Moskën dhe me opinionin që vetë në Serbie ka krijuar në raport me Kosovën që 10 vjeta sa që është në pushtet. Dhe tashti a i glen ku? Dhe më thonë, nuk është i gatshëm ta përfundoj dialogun ma shpejt, si që po insistojnë Amerikanë dhe Evropianët shpejt, dhe tashti në mënyrat nërshme dhe të këshyrë edhe me kriju, qoftë edhe me kriju tensionën veri për ta shty këtë.